Labinoti hyn në një debat shumë të ashpër me Elionën, duke e ngritur zërin dhe duke shprehur hapur gjithë pakënaqësitë e tij të mbledhura prej ditësh. Ai i thot Elionës se, sipas tij, ajo nuk është as pak ajo vajza e ëmbël dhe e ndjeshme që mundohet të shfaqë të tjerëve. Me tone të forta, ai deklaron se Eliona bën të mirën kot, duke pretenduar se sjellja e saj është thjesht një maskë për të fituar simpati në shtëpi dhe për të manipuluar situatat. Sipas Labinotit, Eliona luan rolin e viktimës sa herë që ka debat, duke u munduar të fitojë vëmendjen dhe mbështetjen e të tjerëve, ndërsa në realitet ai beson se ajo është shumë më e ashpër dhe e padurueshme në prapaskena. Ai shprehet se Eliona ka ditë që e provokon, e irriton dhe mundohet ta nxjerrë nga vetja, prandaj tani ai nuk ka ndërmend ta mbajë më të fshehtë mendimin e tij. Banorët e tjerë shikojnë me habi ndërsa debati përshkallëzohet. Eliona, e prekur nga fjalët e tij, mundohet të mbrohet, por Labinoti vazhdon të akuzojë se ajo i përdor banorët në momente të caktuara dhe sillet ndryshe kur kamerat nuk janë drejtuar nga ajo. Ai e mbyll fjalën e tij duke i thënë se ajo nuk është as pak siç hiqet dhe se njerëzit brenda shtëpisë e kanë kuptuar këtë, por thjesht nuk e thonë me zë të lartë. Ky shpërthim krijon një atmosferë të tensionuar, ndërsa Eliona mbetet e shokuar dhe banorët diskutojnë në heshtje për ato që sapo dëgjuan.